Përshëndetje miq të dashur dhe mirë se erdhe sërish në kuzhinën time. Për sot do përgatisim akullore ekmek kadaif, e cila është një ndër akulloret më të shishme që do provoni. Jam e sigur se shija e kësaj akullore dhe mënyra e përgatitjes të cilën do t'ja u tregoj hap pas hapi, do t'ju pëlqej shumë dhe nuk do ketë shans që të dështoni. Është shumë e lehtë dashur miq dhe me pak përbërës. Le të fillojmë nga përgatitja. Do në nevojitet 500 ml qumësht. Do e hedhim në një tenxhere ose në një tikan të thellë, një kohë 200 ml të mbushur me sheqer. Kjo është prafërsisht 200 gram sheqer. Dhe tani do vazhdojmë të përgatisim qumësht të kondensuar në kushte shtëpie. Do e vendosim në zjarr mesatar duke e trazuar her pas here. Duhet të kujdesni që tenxhera të ketë goxha vend të bosh sipër, sepse qumshi në fillim shkumëzohet që mos t'ju derdhet. Do të razojmë këshu her pas here, prafërsisht 20 me 25 minuta. Dhe pas 20 minuta do ketë këtë pamje, qumshi ka shtërpuar dhe ka filluar të bëhet i trash. Por ende të dashumiq nuk është bërë gati, për të kuptuar të dashumiq që qumshi është gati, do veproni në këtë mënyrë. Një shpatull ose me një lupë, do bëni një vizë të shpejt në tenxhere siç po e bëj unë. Dhe nëse do harrini të shikoni fundin e tenxheres siç po e shikoj unë, do të thotë që është gati. Dhe pasi të jetë ftohur pak, do e vendosim në një tas, do e mbulojmë me nailon foli dhe do e vendosim në frigorifer që të ftohet plotësisht. Kujdesni, nuk duhet të jetë ngrohtë sepse na e prish kremin. Dhe tani do vazhdojmë përgatitjen e kadaifit. Kam përdorur gjithsej 400 gram kadaif. Kadaifi duhet të jetë i ngrirë që të pritet lehtë, se përndryshe do t'ju vështirësoj në prerje. Do e presim në pjesë sa më të vogla, siç po e bëjun tek video. Dhe tani në indigan do shtojmë 60 gram gjalp lope. Ose për ta patur më të kollajt, mund ta shkrini gjalpin dhe të mushni 6 lugë gjelle me gjalp të shkrirë. Pra që është afërsisht 60 gram me gjalp. Do vazhdojmë të shkrim gjalpin dhe do hedhim kadaifin. Si që kuptuat, kadaifin do ta skuqim. Skuqja kadaifit me gjalp i jep një shije shumë të mirë dhe një aromë teje të mirë. Ky proces do t'ju zgjasë prafërsisht 15 me 20 minuta. Duhet të razoni her pas here, nuk duhet ta lini as edhe një sekond, që mos t'ju digjet kadaifi pjesë-pjesë. Dhe kur të harini në këtë pikë që kadaifi të ketë marrë këtë ngjyrë, do shtojmë 2 lugë gjelle plot me sheqer. Do vazhdojni dhe me sheqerin prafërsisht 1 deri në 2 minuta, me kujdes duke të razuar her pas here në zjarr të ullët, sheqeri duhet të karamelizohet, por jo të digjet, se përndryshe hidhërohet kadaifi. Dhe sa po të jetë karamelizuar, e largojmë nga zjarri dhe e lëmë që të ftohet plotësisht. Dhe sa po kam larguar nga frigoriferi qumshin e kondensuar, do ketë këtë pamje, dhe pasi të jetë ftohur dhe kadaifi, do vazhdojmë përgatitjen e kremit. Do në nevojitin 400 gram krem pana, hopla, çfarëdo lloj kremi që juve të përdorni. Pra do kërkoni për krem pasticerie, por që t'ju bëhet krem, duhet jetë me pa tjetër 35% të ndyrë. Do lexoni si për paketimi. Dhe diçka shumë të rëndësishme, qumshi pana duhet jetë i ftohtë. Mundësisht për para se ta përdorni, ta vendosni 10 minuta në ngrirje. Do e rihni me mikser, prafësisht 3-4 minuta, dhe kur të fillojë të shkumbohet dhe të bëhet një masë kremoze dhe e trash, do shtojmë qumshin e kondensuar. Do herajmë mirë për disa sekonda, derisa të bashkohen mirë. Duhet të veproni me shpejtësi, që mos të ngrohet qumshi pana, se për ndryshe na lëshohet. Dhe tani brenda do shtoj gjysmën e kadaifit që përgatita. Kadaifi ka marrë një aromë shumë të mirë, aromën e karamelit gjithashtu dhe të gjalpit. Do vazhdojmë dhe e përzijem letë, me një shpatull ose lupë nuk duhet të trazoni me mikser, sepse nga pesha kadaifit do fillojë të t'ju mbasi volumin. Dhe tani do shtoj 10 bajame të coptuara në copa të mëdha. Bajamet nëse i dëshironi mund t'i shtoni, nëse nuk i doni, nuk ka asnjë problem. Do vazhdojmë dhe e përzijem pak letë, dhe akulloren e kemi gati. Për t'ja u demonstruar sa më bukur këtë lloj të akullores, unë do i vendos në përtase të vegjër që se cili të ketë pjesën e vetë. Sigurisht, ju mund t'a vendosni në një tas të madh të gjitha akulloren,
Doja të poj njëti rezultat, sigurisht shumë herë dhe unë e vendosë në tas të madhë, dhjetë që taset e vegjër duan shumë vend dhe nuk jam praktike për të vendosur në ngrirje. Poshtë kam hedhur një shtres kadaifi dhe si për do shtoj kremin. Nëse do hidhni të gjitha kulore në tas të madhë, nuk është nevojshme që të shtoni poshtë kadaif. Kadaifin që lam me njan, kryesisht duhet në servim. Sheqeri që karamelizua me kadaifin e ndimon kadaifin që të mbetet krokant, dhe kur ta provoni, sidomos kadaifi sipër, mbetet krokant dhe do të dëgjohet kur e konsumoni. Dhe ja, pra kulloren e kemi gati për ta vendosur në ngrirje. Do e mbulojmë në najlon foli, ose nëse do përdorni tas, do i vendosim kapakun dhe do e vendosim për të paktën 3 orë në ngrirje. Dhe pas 3 orësh kulloren e kemi gati. Të dashur miq, nëse ju pëlqeu recetë sotshme, për të më mbështetur, mos harroni të bëni një like. Dhe nëse nuk kuptua diçka në recetë, mund të më shkruani në koment. Ju uroj shëndet dhe bashkë mirë dëgjofshim në recetën e radhës.